futbollit Vllaznia zhvillon ndeshjen e saj të parafundit të vlefshme për Kupën Ballkanike, duke patur përballë skuadrën rumune Farul të qytetit Konstancës. Janë një sulm i futbollistëve Vllaznis. Megjithatë, ai përfundon pa sukses dhe tanët nuk arrin të gjejnë rrugën e rrjetës. Sulmojnë futbollistët rumun gjithashtu pa sukses. Pjesa e parë mbyllet me rritat pa prekura. Vendasit kërkojnë me çdo kusht të shënojnë. Por në vend të tyre kalojnë të parët në avantazh rumunët për fajt të portierit shkodran Ziad Dani. Përsimi i golit e jadron lojën, shpejt futbollistët tanë barazojnë me anë të Selami Danit. Rumunët në sulm lënë pak lojtar. Vendasit organizojnë sulme të gjera duke bërë presion në portën kundërshtare. Autogol 2-1 në favor të skuadrës tonë.